realisht tash lidha demokratike. Po flasim situata hipotetike. Lidha demokratike e Kosovës, edhe këtu po e tham, është një prej partive që në organizimin e mbrojtshëm ka ndërtu kulturë demokratike të dhënies së përgjegjësisë ose të ofrimit të përgjegjësisë. Po ne jemi të interesuar edhe kem qenë të interesuar ndoshta edhe si pjesë e struktura, pavarësisht moshën që jemi disa pak më të vjetë, më rujt njerëzit, më rujt andrasin, më rujt çdo njeri që mundet edhe ka elan, edhe ka vullnet me kontribu për lidhjet demokratike të Kosovës, ndërsa në situatat caktume, rezultatet ka njëherë krijohen disa situata edhe për kunder personit, ose për kunder vullnetit, për kunder punës bërë. Nëse ne e masim 10 mujorëshin në qeverisë hoti, unë e thëmë me përgjithsi, kur dush, ty, gjithë, i bjena të vetëvendosjes, i qesin dokumentat si pas dikasterëv, për 10 muj është punu, sa për 8 vjetë që këta përpretendojnë me punu. Dhe do duhet të ishte që duhet të ishte LDK-ja në udhëheqje. Do të ishte ndoshta edhe Isa Mustafa akoma kryetar. Po krijohen ka është situata të cilat ofru mundësia për zgjedhje të reja. Në çfarë do situate? Ne nuk e kemë problematik, domethënë këtë punë. Problemi më i vogël është LDK, domethënë rrimi i kryetarëve i kryesive, i kryetarëve të degëve. Ne e kemë të etalbume mirë strukturën kudo në Kosovë, kem funksionale të gjitha degët, në ndegët, dhe kjo është për neve me rëndësi. Armendi, Hasani, Hyseni, do më thonë një emnat përveqëm, mundën me kontribu, mundën me lëshu rrugë, do më thonë kjo është pjesë procesit demokratik. Po, Armend, po, punën që përbuat, më thonë drejten, ju e kini po edhe agendën e kryetarit, e ka agendën e ka të veçant nga punët dhe që e bojmë na si deputet ose si antarët e kryesis. Do më thonë, kryetarit e ka agendën 150 ditë që e ka shpallë, tash është gati në përfundim para kësaj pjesës së nxehtë verore, dhe është pothuajse çdo ditë me disa aktivitete në përdeg të ndryshme, fshatra, biznese, të cilat e kërkojnë dhe ka nevojë më njoftë edhe me programin Rruga e Re. Po, ne kemi punë tona, domethënë, kryetarët e degëve kanë punë të veta, kryetarët e ndegëve, departamentet, shkolla politike, gjitha domethënë është forumi i rinis, forumi i gruas, mos harrojmë ju hinhat, domethënë është një vlim i mbrëmshëm që punon, edhe ndoshta nuk shihen shumë, edhe kjo është pak një fare mite e LDK-s që punët e veta dhe aktivitetet tana nuk i qetën si përpara. Ju that, me sondazhin i mbyrë 40% diferenca shumë e vogël, po ecën bën shumë shkut para. Hipotetike, në rast se dilni partia e dytë. Os dalem. Os dalem. Nuk dalem se qytetari është bindë është bindë që nëse i duhet në këto momente një parti shtetë formuse edhe ka nevoj akoma për me fuqizu subjektivitetin e brendshëm dhe tjashtë të Republikës së Kosovës, është lidha demokratike e Kosovës. Duhet parë që pesbuti i pytjen. Jo i kini pa, ndëgjo, i kipa edhe sjelljet edhe të liderve, i kipa edhe vizitat, i kipa adres e shtetë formimit është LDK. Unë nuk du mi hinë hak tjereve. Zë kush e ka hisën e vetë në lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, edhe në kontributin, ndoshta e shëmë njërën, edhe leviza vetë vendosje ka besu diqka, nuk është që nuk kanë besu në temat saktume, kanë besu në bashkim komtar, nuk po besojnë mu, është të drejtë të ty në. Rëmend. Në më thonë, kanë besu që hajnat në burg, Dubrava buat, du më të katë, nuk kanë besu, ndoshta ka njërë që aty nuk kanë besu që ju del nëj Martin Berish, ose nëj Kekut, ose nëj Gani Jakob, ose nëj Kshiltar Ministrit Kulturës, që i merë 5500 euro në mujtë, dhe më thonë, edhe ata kanë besu në diqka, po për shtetë formim. A ti pas nëj Kshiltar që ke pagu 5000 euro? Jo, edhe sahërt mi përmanë Kshiltarët, unë i falendrojës, se kretë këshiltarët i jashtëm, si kur këta që i paguin 5500 euro, kanë qenë doktorët më eminent që i ka Kosovë mrenda dhe jashtë vendit, edhe kanë kontribu për Kosovën, për menaxhimin e pandemisë, po asnjë cent. Jo po asnjë cent, po as një kafe, po as një drekë.